Pjekja, deri në sekondën e fundit që për ta penguar, por e kishin duke nxjerr zonja që janë të viktimizuara në rreshtin e parë të përfaqësimit të Kosovës, siç është rasti sot don në Këshillin e Sigurimit, po siç është rasti edhe në Këshillin e Evropës, në Asamblen Parlamentare, ku kryetaria e delegacionit të Parlamentit të Kosovës është zonja Saranda Bogujevski, një e mbijetuar do në me 15 po më dhimshme, dhe djece... plak në trup një fëmijë 13 vjeç, ku familja prej 14 vjet vetash i shuar komplet në një masakër, dhe kjo është e vetëmja e mbijetuar, dhe do në e morën Britanikët dhe e kurua në Manchester City. Po, kjo është edhe pjesa më prekse, sepse djetë se si veprohet, pra duhet të arrish të prekësh pak edhe emocionet, edhe ndjenjat atyre që janë. Funksionon kjo lloj PR-i, kjo... Sigurisht që po, sepse ne, dhe tani funksionon më shumë se ndoshta një vit, apo dy, apo tre më parë. Ne tani po përjetojmë në dy luftra paralele. Kemi luftën në Ukrainë, ku vazhdon të ketë edhe atje, ka fëmit masakruar, viktima të dhunës seksuale, nga nga tjetër kemi një luft tjetër që po ndodhë mes Izraelit dhe Gazës, pra në koshientën, apo në sytë e njerëzve, janë duke parë se çfarë ndodhë në për luftra, pra i kemi të gjalla, se ndoshta një apo dy vjetë më parë, njerëzit janë të prirur të harrojnë të keqen. Pra i kishim harruar deri diku, edhe nuk po fliteja i shumë, as për viktimat e dhunës seksuale, as për viktimat se qëfar kishtë ndodhur në Kosovë, u kthye në një farë normaliteti deri diku e gjithë historia. Por me rikthimin në skenë të luftrave, të terrorit që tashmë i shohim, i kemi dhe më të qarta dhe për mes aksesit në rrjetet sociale, tashmë është bërë më ndjeshme edhe ajo qëfar ka ndodhur në Kosovë. Dhe kur fletë për mënyrën se si një vajzë 14 vjeç është përdhunuar, sepse rasti Vasfije Kresniqit është realisht është tronditës, sa herë dëgjonë, më thënë, unë për vete aqë herë tronditëm, edhe pse kam dëgjuar disa herë, edhe pse ajo e ka treguar prapë është një moment që ti nuk i mban dot lotët, kur dëgjon historinë e saj. E një fëmije që është fëmijë që përdhunohet, dhunohet dhe pastaj i thon e lën të gjallë sepse i thon kështu ti do të vuash edhe më shumë në vitet që vijnë apo raste të tjera të zonjës. Tashmë ajo jeton në Shtetet e Bashkuara dhe është martuar. Në Shtetet e Bashkuara, po ajo ka qenë dëshmia e parë që ka bërë dhe në Kongresin Amerikan, që ka çuar dëshminë e saj, ka qenë kudo zëri i këtyre dhe ka ndërgjegjësuar dhe shumë, sepse në Kosovë edhe për shkak të mentalitetit, edhe për shkak të situatës, ka shumë e shumë viktima të dhunës seksuale të cilat as nuk ngrejnë dot zërin, e kanë pranuar atë dhimbje dhe vazhdojnë të jetojnë me atë dhimbje jetën e tyre. Kurse ajo e ka bërë këtë, edhe Vjosa Osmani sot, jo vetëm në Këshillin e Sigurimit, se kjo efektin e ka edhe më gjërë se sa Këshilli i Sigurimit, e ka edhe tek Këshilli i Evropës, tek ministra. Jo, në fakt, Këshilli i Sigurimit është më i rëndësishmi, sepse është Europagu, është gjyqi i opinionit botëror aty. E përhap kudo, kështu që ajo e ka luajtur shumë mirë këtë të treguar se kush është Serbia dhe...